Përshëndetje gjithëve. Në emër të klubit Drita, duke ju dëshiruar mirëseardhje, ju falenderoj për pjesëmarrjen juaj në prag të konferencës radhës, në prag të ndeshjes Xhiros së 6 që do ta zhvillojmë nesër kundër Prishtinës. Pranë jush është treneri ynë Akif Vavalis si dhe lojtari Almir Ajzeraj, cilët fillimisht do japin një do japim përshtypje të tyre para kësaj ndeshje dhe më pasaj do jenë të gatshëm për pyetjet e juve. Hello, first of all, and I want to thank you once again for your respect to come here and your presence here. Përshëndetje edhe njëherë, dua t'ju falenderoj për respektin dhe prezencën tuaj edhe njëherë. Tomorrow is one big game, one derby game against the team of Pristina. Because first of all, is a big football team for Kosovo football, and for sure because of the ranking that they have. Nesër, si që dini, është një ndeshje derbi kundër Prishtinës. Si që dini gjithë, Prishtina është një klub i madhë në kuadrët Kosovës. Gjithsesi, edhe pozita aktuale në tabelë bën të tjetë një derbi i madhë. We are coming off one series of non-victories, the best results. So for us tomorrow it's one big opportunity to change all this situation. Po vim nga një seri rezultateve jo të mira për dritën në ndeshjet të fundit. Prandaj për ne është një mundësi shumë e madhe që ti kthehemi rezultateve pozitive nesër. Although many times in my career this happened, and you know, all the because you have bad results, but also you see, for example, that the players is not training 100%. It's first time in my life that I cannot say like that. Although we didn't have the victories, I cannot blame the players that they don't train 100%. They don't run. Edhe pse më ka ndodhur edhe më parë kur fillon me rezultate jo të mira. Por mund të jenë si rezultati mos pregaditjeve adekuate. Më duhet të them që për herë të parë në karrierën time më ndodh kjo që pas disa seancave të mira pregaditore nuk kemi rezultate të dëshiruara, edhe pse nuk dua t'i fajsoj asnjëherë lojtarët, por situata është kjo. All of us, even me as a player and as a coach, also the guys, all of us we had difficult moments like that in our career. Gjithsesi, si unë, edhe si lojtar, po edhe si trener, por edhe lojtarët të tjerë, besoj se kanë pasur momente jo të mira në karrierën e tyre, momente të këtilla. But who it was, and especially the guys that, especially in the beginning, they gave the hope to the club, to the fans, that we can do something very good. Mirë po jam e bindur që edhe shpresojmë që do t'i japim më të mirën edhe do t'i japim atë se çfarë kemi premtuar edhe tifozëve edhe udhëheqësisë së klubit do të mundohemi që ta shfaqim në terren. And me first of all I'm responsible and after that the guys that we didn't win these games but we are the first that we will try to do our best to change the situation. Dhe parimisht unë konsideroj vetën fajtor para djembe për këto rezultatet jo maksimale që i kemi marrë, mirë po do të tentojmë që të përmirësohemi në radhë parë nga vetja që rezultatet mos na mungojnë. It's very important moment to be all calm, to be all together because as we see all the teams lose points, so this by one side was normal to happen also in our team, but not in three games. Gjithsesi, më rëndësishme është që të jemi të qetë, të jemi të bashkuar, të jemi si një. Siç e kemi parë edhe klubet tjera kanë humbur pikë. Gjithsesi, mund të flasim për ne që duhet mundohemi që të përmirësohemi edhe të vazhdojmë më tutje. It's three games now in row, starting from tomorrow. Thursday and Sunday, that is a very great opportunity to get as many points as possible so we can be back in the winning way, in the right way. Janë tani më 3 ndeshje nga të cilat nuk kemi pikë maksimale dhe që nga nesër shpresoj që të kthehemi ritmit dhe të kapim pikë maksimale në ndeshjet tashme. Although
I'm not from the performance, although I'm not satisfied too much only against Dukagjini. Edhepse sa i përket performances, mund them se nuk jam i knashur maksimalisht ndoshta vetëm në ndeshjen kundër Dukagjinit. For sure also in the other games, like the last game, we have to improve many things, and the only way this is to continue working. Po gjithsesi edhe nga edhe në ndeshjen e fundit, prej të cilës duhet të nxjerrim mësime dhe duhet të përmirësohemi sa më shumë. To, as I said, continue working, keep calm, be unique, be all together, and it's about one result to come and change all the situation in the club. Dhe si thash edhe më parë, është e rëndësishme që të jemi të bashkuar, të jemi një, të jemi të qetë. Dhe është gjëja vetëm një rezultatit pozitiv dhe besoj që gjërat do ndryshojnë drastikisht. In this, let's say, bad cherry, it was very, very important, but it was all together, the club, from the presidents, from the directors, from the fans, it's all together, and this is the only way, if we are all together, as I said, to stop, let's say, disappoint them and continue in the winning way. Çfarë duhet të theksuar gjithsesi është se përçat këtyre rezultateve jo maksimale, ajo çfarë është pozitive është se gjithë ekipi ka qenë së bashku, gjithë ekipi ka qenë mbështes, duke filluar nga presidentët, nga drejtorët, lojtarët, si dhe tifozët, dhe kjo është gjë shumë e rëndësishme që të motivohemi njëri tjetrin edhe të vazhdojmë para, edhe të mos jemi të zhgënjur. And this must start, and will start from tomorrow. Dhe kjo ndryshim duhet të filloj, dhe duhet të filloj që nga nesër. Faleminderit. Të rijat më fjallën Almirit. Dhe përshëndetje, faleminderit për prezencën e ju për këtë. Mendoj që po ta shumë trenerin e ta gjitha e kompletoj këtë që mendoj edhe në. Mendoj që nesër është bashkë ndeshja e duhet që në mujna me fillu dhe me reagu edhe me orte vitoria. Mendoj që në avimish në vitore që më këty nëse dritës që e njëmë në gjithë, këtë stoti në valua dhe ma erët, nuk është era e porë dhe menej që prej nesër ka në familë shu gjenja, ka në mjë këtë pitorë, po kresurja në mes kësoj është që në lejtorë të trajnjeri këna përnu në 100% gjithë dytë, si në zhvenjë, po ashtu kresia drejtore të gjithë këmë bashkë me neve dhe vëzhe që prej nesër këna mjë këtë rezultatë pozitivë. Të rëndarë, sa ju ka penalizu e dhona që një javë keni lujt, dy javë keni pushu dhe kështu ka qenë pra trend i gati dherë në tash. Sa kam t'i kupion këto rezultate? Question for the coach. I heard you that, yeah, of course, you're disappointed, you're not very happy about the last game results. Question for you is that how was this impacted for the during the period of non-games? Having playing one game, then being off for 2 weeks, then 1 week playing, and then again not playing for 2 weeks? First of all, it's very correct, the question, but I'm not from the people that I like to find excuses, even in small details. Në ratë parë një pyetje shumë korrekte, por duhet të them se nuk jam një tipi njerëzve që kërkoj arsyetime në këto detaje. It's my generally in my philosophy that when the team is winning, the guys is winning, and when the team is losing, I am the responsible that we lost. Por unë kam filozofinë time dhe mendimin tim se kur ekipi është duke fituar, janë djemt ata që po fitojnë. Mirë po, kur ekipi nuk ka rezultate të mira, atëherë unë jam përgjegjës për ato. For sure, it was not good that after the two games we have break, game, and it was not so easy even in the first time to find even friendly game. Por gjithsesi nuk ka qenë shumë e lehtë dhe e mirë që kemi pasur ndeshje, pastaj dy javë pushim, pastaj prapë ndeshje dhe kemi pasur përsëri dy javë pushim. Kjo ndikon, nuk është e mirë, edhe pse edhe për ndeshje miqësore kemi pasur shumë vështirësi që të gjejmë kundërshtar. But unfortunately this was the situation we couldn't change, and of course in this case, and if this happens again in the future, we have to react. Mirë po, patjetësisht kjo ka qenë situata dhe cilën ne nuk kemi mundur të ta ndryshojmë. Po them patjetësisht se në këtë rast, por potencialisht edhe në rastet e tjera, kështu mund të ndodhin gjërat, por ne duhet të vazhdojmë të punojmë. Trajner, unë e kam një pyetje kështu. Ju e potencuat një fakt që
fajn e merë një përsipër për rezultatet që nuk i keni arrit dhe ndjeni keqardje për djelë moshën, për futbalera të keni, keni fjallë. Por në të gjithë... Step by step to not think forget. First of all, let me emphasize your quote when you said that you take the responsibility when not good results are coming and you're not blaming the guys. Un mendoj që krahas keqardhjes për djelmosh aty para se çfarë duhet keni keqardhje për tifozërinë intelektualet për faktin që janë pak më ndryshe se tifozërit e tjerë. Prior to feeling sorry about the players for those results, I think that you should feel sorry about, also about the fans, intellectuales, which are not as common as usual other fan groups. Pyetja është kështu. Si mendoni ti kompenzoni këto lëshime që kanë ndodhur atë periudhë, kur ke parasysh faktin që ju e keni marrë dritën në fund të sezonit dhe e keni pas ka të thotë pikët e ngushta për kreun e tabelës që e kemi aspirat. Having said that, how do you think that you can recuperate the lost points, knowing that you took the you came in Drita last season by the end of it, and you know the importance and toughness of winning every point as much as point as possible. Look, first of all, as I said before, in my speech. As I said, we was disappointed. I said the club, the generally, and also the fans. That means that it's like apologizing to also for the intellectuality and all our fans. Në fillim të konferencës, kur thashtë të më vije keq edhe jam i zhgënyer me rezultatet, aty i përmenda të gjithë edhe presidentet edhe drejtorët. Kjo nuk kupton gjithsesi edhe për intelektualet, por jo vetëm, për të gjithë shikuesit edhe futboll dashësit. Edhe është një lloj kërkimfalje, ajo ishte një lloj kërkimfalje për këto rezultate. So for the first part of the question, I think it's more important somebody to be honest. It's not just to say I apologize to the fans because this is the most this is okay, everybody can say this. This is the most important how you feel and to express everything and to show that you apologize with your way, not just by one word. Domthonë sa I përket pjesës parte të pyetjes është gjithashtu e rëndësishme edhe mënyra e ndjesisë edhe mënyra e të shprehurit të keqardhjes apo kërkim faljes. Nuk është të thënë vetëm me fjalë të themi se më vije keq ose më fal, por është shumë e rëndësishme edhe atë se çfarë ndiej edhe se si jam ndier. About the second part, I can say that there are many points available. The only way that the only thing that we have to do is to continue working to try to get one two good results that will change all the atmosphere here in the club. And try to recover these points, and for sure also to be as much close in the first position now until we get the first position. Sa I përket pjesës së dytë, siç e dimë në lojë janë edhe shumë pikë. Gjithsesi, ne duhet të mundohemi që të futemi edhe që të marrim pikë maksimale në ndeshjet të ardhshme. Është shumë e rëndësishme që në dy ndeshjet e radhës apo dy ndeshje pozitive, besoj se mund ta ndryshojnë gjendjen rëndësisht, edhe çfarë është më rëndësishme është që të jemi sa më afër pozicionit të parë që mos kemi shkurtet e lartë. Every team as we see lose points against every team, it's only 10 teams in the championship. So do you know better of me that after one two wins and especially if it's one derby like tomorrow, you are very very close to first position. Si që një duke parë, se cili ekip ka humbur, dhe më thonë të cita ekipet ka humbur pik, edhe kjo mund të ndryshoj, sidomos në ndonjë ndeshje derbi, si që është nga jo e nesërmja, ku edhe motivi edhe vullneti ndryshon në rëndësisht. Jam gazetar i pavarur edhe si dhe analist.
Firstly, just step by step, no, so I can't remember, sorry. Firstly, I would like to introduce myself, that I'm an independent journalist and football analyst, and this is my first time being present in this in the conferences. I have two questions, if I'm allowed. Drita e ka 6 pik, ose të mundshme 50% i ka fitu. Nga këto 4 ndeshe, që së shpejtja, nga këto 4 ndeshe, a i ka identifiku cilat janë problemet kryesore që kanë diku të ky mos rezultat, që i përmeni është mos sukses. Firstly, let me emphasize that from 4 matches, Drita won 6 points, or if we say 50% of the maximum points. During this period, did you manage to find the weaknesses where you should improve in order to get the maximum? First of all, thank you that you are coming, and I hope to see him more often. Për falënderit për prezencën tuaj dhe shpresoj që shihemi tani këtu edhe më shpesh. For sure, there are two aspects. I like to talk for football, and I will tell you if there are two aspects that. It's, let's say, the weaknesses that we have to improve. Just to say, falënderit edhe më pëlqen që të flas në aspektin teknik edhe në aspektin e futbollit, edhe po në aspektin e mangësive janë mund të potencojmë dy gjëra. First of all, if we separate in defensive and offensive part, in the defensive part we saw that almost we lost 4 points from set plays, and this is one thing that we have to improve and be more responsible. Kur i përmenda ato dy gjëra në aspektin e mangësive, duhet të ndajmë në pjesën defensive dhe atë sulmuese. Si që kemi parë, ne në aspektin defensiv kemi humbur ndoshta 4 pikë, gjë që na shtyn të identifikojmë ca mangësi që kemi në atë repart. And in the offensive part, for sure, as you see in the games, we always attack and we find the opponent in the last 20-30 meters. Por sa i përket fazës sulmuese, siç edhe keni mund ta shihni, ne jemi në ofanziv, në sulm, dhe në shumë raste e gjejmë kundërshtarin në zonën e tyre prej 20-25 metrave. That's why it is that we work in these 1-2 last weeks that we find this is the more freedom, the final pass and the better positioning in the last 20-30 meters. Dhe atë çfarë kemi identifikuar edhe me të cilat kemi punuar këto javë të fundit është liria më e madhe në aspektin në pjesën ofanzive, liria e punës me top, si dhe mangësit në mbrojtëse. So I think the two weaknesses is this, one in the defensive part and one offensive that is little more important also. Pra mund të nëndizoj se janë këto dy mangësi, një në pjesën defensive dhe ajo finalizimi i pjesës ofensive që gjithsesi është goxha e rëndësishme. Edhe pyetjen e dytë nëse e kam. And the second question. Të dy edhe trajnerë edhe lejtarë e paraqitën që nesër do të jetë ndeshja po thuajse kryesore. A mos është pak e rrezikshme kjo të sidomos të lejtarët në aspektin psiqik nga kësa që mundën tani me ndiku negativisht? My second question is that both of you have mentioned that tomorrow is let's say very very important match. Don't you think this is a bit dangerous, emphasizing that much the importance and putting pressure to the guys for tomorrow's game? First of all, in this situation that we are now, is the most important every next game until to make the first victory. Gjithsesi, për ne, në situatën që jemi tani, sicila ndeshje e ardhshme është te e të rëndësishme apo më e rëndësishme derisa të arrim të kë rezultati i dëshiruar, fitore e parë. And secondly, generally, it's my philosophy that I think that in football you must live with pressure. The real pressure is about the families, the people that they work for less money and they want to survive. This pressure, if you cannot survive in football with this kind of pressure, you cannot continue. Dhe mendimi apo filozofia ime është që në futboll
duhet jetohet me, me presion. Ne gjithë dim se në qofë se mba një, një, një familje, aty kemi presion, mirë po me, me, me kushtet dhe me atmosferën, si që si futbolist, qofë se nuk mund të, të përbalosh presionin, atëherë është, është vështirë. In the game, for sure, you have to enjoy, you have to take out during the game the pressure, but generally, when you are in a club like Drita, and you fight, you have to live with pressure. Gjithsesi është një loj, duhet të nxjerrim maksimumin, duhet edhe të, të lozim, mirë po, kur je pjesë e klubit, e një klubi si, si Drita, gjithsesi duhet të, të ndjesh presionin dhe të, të, të shfaqësh edhe në fushë edhe të, të korrësh rezultate. Ata e përshëndetje, kujtë e të tajnere. Në rast të rezultate negative ndaj Prishtinës, a mund të pridëm do një dorheqe nga ju? In case of any negative result against Pristina, is it possible that we can see any resignation from your side? When we started here to make one, let's say, this effort for this year, we started to work and we have one plan for all the year to try to become champions. I don't think that after one or two like result, even we don't have any loss, I don't, first of all, would be, it's so easy to resign. But I'm here to fight with the players to change the situation. If the, if past 3, 4, 5 months, and for sure we don't have improvement, for sure then I will be in this position. Më lejoni që them se momenti që kur kam ardhur në, në klub, sidomos tani edhe para fillimit të sezonës, kemi bërë një, një plan afatgjat me drejtuesit dhe atë plan jemi duke u punuar. Nuk besoj se është në gjendje që pas 2-3 rezultateve jo të kënaqshme të mendohet për dorëheqje. Mirë po, këtë mund të konsiderojmë pas 2-3-4 muajsh, kur e shofim vetën që nuk po i arrim ato objektiva e që kanë qenë të, të nxjerrim dritën kampion. Nëse vë në dhoni pyetje, folët për domosdoshmërinë e ndryshimit të ecurive të rezultateve, në këtë kontekst mund të pritet edhe ndryshime në strategji për lojën e nesër, krahasuar me këto katër lojë dhe në besueshmërinë lojtarëve për lojën e nesër. A mund të pritet ndryshime në besueshmëri të mbrojtjes së sportit? You mentioned the changes on the result. Being in this, changing the results, getting positive results. Ah, okay. Does this mean that on tomorrow's match we can expect changes in the formation of the players and the strategy of the game, starting from tomorrow? Comparing to four previous games, can we expect any change of strategy? Look, first of all, according to the game, let's say, against FUS Kosovo, we cannot say that we can change the strategy of like strategy, because when you finish one game and you have 80% possession of the ball, you are always in attack, what you can change? To go to play more defensive? First of all, like strategy. Se përket strategjisë, në që se marim parasysh ndeshjen e fundit kundër FUS Kosovës, aty ne kishim 80% të lojës dhe posedim. Në këtë aspekt, kjo është strategjia, edhe nuk besoj se mund të presim ndryshim të strategjisë në këtë aspekt, sepse ne automatikisht mund do të kemi në mbrojtja tërë. But for sure, we have to change many details during the game, especially for the way we attack, we must become more dangerous. We have to create more and we have to finalize more. This means that we must change this, but we must not change our philosophy, because our philosophy is to keep the ball, to play attacking, as we try to do at least. Mirë po, gjithsesi, kjo nuk nënkupton që ne nuk do të bëjmë ndryshime në pjesë të lojës, në copëza të lojës, gjithsesi se këto do të ndodhin gjatë ndeshjeve të ardhshme. Mirë po, ne nuk mund të themi se mund të ndryshojmë strategjinë. Ne duam të mbajmë topin dhe duam të sulmojmë. Kjo është strategjia. Generally, I cannot, for sure it's many things that we have to improve, but at this moment,
The most important, I think the biggest problem is the psychology and to turn this by one good result. I don't think it's not the playing style or the other team are more organized or playing better of us. It's just, you know, one victory, one that will change all the atmosphere in the club. Besoj se nuk është as shumë në aspektin në pjesën strategjike, sa që mendoj që është në aspektin psiqik. Si që ka potencova dhe disa arma edhe më parë, është vetëm një rezultat, një apo dy rezultate pozitive që ndryshojnë gjendjen edhe psiqike edhe gjithçka tjetër. Ore, sa për ka ndryshime dhe të lektarë ta më? Any changes on the lineup? For sure I think about that. Natyrisht të mendoj për këtë. For sure is my plan and depending of the game, of the opponent, of the situation, for sure every time is to make any change but without destroying the homogeneity of the team. Gjithsesi, në vazhdimisht nga kundërshtari, në vazhdimisht nga rëndësia e ndeshjes edhe nga loja, ne mendojmë për ndryshimet e lojtarëve, mirë po kjo në asnjë mënyrë duke e rrezikuar ndryshimin e strategjisë së përgjithshme. Por e kam një pyetje për futbollerin Albert, para se ta voj pyetën, po duhet bëni koment, tani personal me atë një huri që kam për futbollin. Për mua ti je një futbollist që e bën dallimin, jo vetëm drita, po edhe në krejt Superligën e Kosovës. Ato karakteristika ti nuk arrin të finalizosh. Do më thonë, janë do disa moment, disa që duhet të reformohen, disa detaje tek ti, do më thonë bashkëpunimi me lojtarin e raportin ofanziv, edhe konkretizimi, këto të mungojnë për të marrë një ftesë sigurisht të nëse një ftesë nga federata futboll, nga federata për reprezentacion. Për mua je njëri prej futbollistëve. Po pse po ndodhin këto? Pse nuk e ke bashkëpunimin ose konkretizimin ose finalizimin edhe kooperimin final me bashkëlojtarët? Pastore, faleminderit për vlerësimin, për opinionin tënd. Po normal na futbolli është të do të vazhdojmë punën, është të vazhdojë edhe punoj për me përmesu ato mangësitë e mia. Tash unë jam lejtari ekipës, mendoj që mas fort dhe të ekipa me funksionu, ta një vinë shprej edhe në të lejtari tjerë. Shpesoj në më përmesëm këto aspekte që po vëtë edhe në shtanë të ardhme me punë ma e konditë. Një pytje për Alinën, si është atmosfera brenda grupit të lejtarëve dhe sa jeni optimist për vazhdimin e kampionatit për të arritur të qëllimi ju që për me dojë kampionat? Po përderisa jam pjesë e dritës së dhën edhe lejtor tjerë, nuk kena rase shto, të situata kena palio dhe ma herët, presioni në një kërë si drita që si në në gjithë mundi përden është në gjithë ndesh është prezent, po atmosfera ka qenë në gjithë mund shumë e mirë, po varës është të razime, po besoj që nga mungan veç në fitore dhe më këty se njësë fitore më rratë. Falëndesh. Atëherë, që se s'kemi pyetje tjetër, ju faleminderit, mirupafshim në raste të tjera. Suksese.